Këto vargje janë krijuar në pandemi? Po, janë gjatë pandemisë, kur ne për një qasë të desh të mëhon të mbyllëm. Edhe unë e këpata shkryt, mëhon me ty edhe mërëna 4 buë, mërënda 4 muë, jeta më ndër 4 muë edhe do më dhonë ka kuptim, të ajo qëtësi një aftonë. E të shumë të tonë, lorë, dhe këmë qëka tjilë përsen, edhe këto elgiti e ka pa, ka shkru, thamë ka përmëzu kjo të bëj një këmë, a je i pajtimit, që të është punë, në shumë qëfë, është ka përbëj. Edhe a i pasaj e ka bërë këtë ta, që më në këpër qëshë. Dhe me thënë, ty nuk është se të frumëzoj dashuria Bora Donaj që u bu kjo këngë, sepse mbarë shkas këtu edhe nga misia që Donaj ka patur me Ilgitin edhe se sa të komentuar ka qënë që gjithdo projekt muzikor Ilgitit dedikoj si kur, do më thënë, interpretoj nga publiku si kur ishte dedikim për dashuria të tërë. Unë kam shkru këtë, të ka qenë disa vargje që unë i kam shkru dhe kohë së pandemisë edhe që pastaj i kam publiku, Ilgiti ka pa, është frumëzu dhe ka thënë kjo mua më pëlqen, duhet të bëj një këngë edhe e ka bërë, do më nuk ka, aj që ka menduaj në mendjen e ti nuk e di, por... Dhe shdojnë unë si jam as tim Bora, as tim Beatrix. A, thashtë ishte tim Beatrix. Na, no.